Steve Dunn është 67 vjeçari gjerman, i cili në datën 8 korrik të këtij viti është nisur në këmbë nga Gjermania për të mbërritur në Pogradec të premten e 13 shtatorit. Gjatë këtij udhëtimi është dashur të kalojë në disa shtete e të përshkojë mbi 2000 kilometra për afro 63 ditë. Jam 67 vjeç. Në datën 8 korrik nga shtëpia ime u nisa në këmbë për të ardhur në Shqipëri. Kalova nga Austria, Slovenia, Kroacia, Bosnjë, Malizi e arrita më në fund në Shqipëri. Pas pak do të shkoj në Greqi. Qëllimi im final është t'ia dal të shkoj në Athinë dhe Korinth të Greqisë. Ky udhëtim ishte 2400 kilometra që zgjati mbi 2 muaj. Dan tregon se në jetë ka qenë shumë aktiv në sportet të ndryshme, ndërkohë që dëshira për të ardhur në Shqipëri në këmbë i ka lindur vitet e fundit. Gjatë jetës time jam marrë me shumë sport, por në 2012-ën më lindi dëshira të bëj një ecje të tillë. Vitin e kaluar eca nga Gjermania në Spanjë, aty ndërmora sfidën të forcoj këmbët e të vi në vendin tuaj. Fantastik. Ishte një udhëtim sfidues, por më duket se po ja dal. Gjermani që eci me mijëra kilometra tregon se Shqipëria i ka bërë përshtypje për bukuritë natyrore dhe mikpritjen e njerëzve. Është hera e parë në Shqipëri, vend fantastik, vendet malori, liqeni. Më besoni që gjithë njerëzit që kam takuar kanë qenë dashamirës. Takova një djalë të ri në rrugë, po punonte në firmë ndërtimi. Më pyeti se çfarë më pëlqente nga Shqipëria. Këtu ka filluar të punohet e zhvillohet shumë. Ka një të ardhmë ky vend, por ajo që më ra në sy është mungesa e të rinjve. Ata duhet të rrinë në Shqipëri, duhet një gjeneratë e fortë për këtë komb. Për pensionistin gjerman, udhëtimi do të vijojë drejt Greqisë me shpresën se do të mund të arrijë në këmbë në Athinë.